Sot do të përmendim disa hapa të thjeshtë që specialistët këshillojnë për të evituar stresin e panevojshëm. Stresi është i pashmangshëm në jetë. Pak stres është normal, madje ndonjëherë edhe i nevojshëm për një jetë interesante. Por kjo deri në atë shkallë sa nuk ndikon në shëndetin dhe në jetën tonë. Me gjithë ndryshimet e mëdha në jetë, si humbja e njeriu të dashur, martesa, ndryshimi i vendit të punës, etj., kohëzgjatja e stresit varet nga vetë ju. Ja disa teknika qetësuese për të shmangur stresin. Shkruaj diçka, duke rrëfyer ndjesitë, mendimet, pse jo edhe sekretet e tua. Shprehi ndjenjat, bisedo, qesh, qaj. Bëj diçka që të kënaq dhe të mbush kohën e lirë. Rri me njerëz që dinë të bëjnë humor. Menaxhoje dhe programoje kohën sepse organizimi i kohës mund t'ju bëjë më produktiv. Nëse ndihesh keq, formo një stil të ri jete që të duron kohë të mjaftueshme për të qetësuar. Menjano duhanin dhe alkoolin janë burime të forta stresi. Bëj bamirësi ose ndihmo të tjerët sa më shpesh, le të jetë sado e vogël ndihma jote të bën të ndihesh mirë. Mbaj afër miq të mirë. Evitoj ata që ankohen dhe ta mbushin jetën me pesimizëm. Ndryshon mënyrën e të menduar dhe thuaj stop mendimeve që shkaktojnë stres. Madje një mënyrë akoma më efektive se këto është të mos bësh asgjë. Thjesht të vëzhgosh ngjarjet, situatat ose të fokusohesh diku dhe thjesht të vëzhgosh me qetësi, pa u përfshirë fare emocionalisht. Thjesht sodit ka efekt të madh qetësues. Dhe më e rëndësishmja, mos jep kaq fuqi stresit, sepse je ti që jep fuqi duke menduar se ka aftësitë ndikojnë jetën tënde. Sipas një studimi në Amerikë, në 8 vjet 182.000 njerëz vdiqën në moshë të re, por jo nga stresi. Por se besonin se stresi kishte efekt të madh në jetën e tyre. Ndërkohë, pothuajse të gjithë ata që mendonin se stresi nuk ndikonte jetën e tyre, kishin një jetë më të shëndetshme. Prandaj mos e shikoni stresin si armik të madh, mos e vani fare. Së fundmi mos harro. Miku më i mirë, më besnik dhe gjithmonë me ju është Allahu. Ai i përgjigjet lutjeve, e fal të penduarin dhe e mbush me shpresë. Besimi dhe lidhja me të është burimi i çdo të mirë.